Hey shok, mirë se vini në kanal të emrin, unë jam avnore për qapi ka zarë shok shok, dhe një jam avnore edhe sot ka me ordh një video tipër e fort. Ka me ordh një video për Linda Morinen, për qitë budalic. Unë falni, ju s'ko ka konë qikja, s'ko ka konë, unë falni, që kjo është Linda Morinen. Auto-youtube dhe juve që kjo Linda Morina mu të më tutë tjepër shumë. Shumë ka tutë. Okej, ju po përgaj kore shuk. Amo, ju këm vetë juve në stream. Njëherë në streamen zdi u lojnë para do ditë. Për ju këm vetë në stream. A me bo një video për Linda Morina. Ju këm e tha po tash ka me bo një video për Linda Morina. Për qitë budalic. Shuk, heke. Okej, mirë është puna. Amo para se mja njësë me Linda Morinen, do është e më thonë, shkruni në komente që ka menoni ju për Linda Morinen, mos shkruni tash vish gjona të këqia, vece fulion e tash keq për atë budalic, po ke mëni me shkru edhe gjona të mira, po nëse shkruni një gjona të mira, mundet me ikë qaj i kanoli tema. Jo po bëj gore shumë. Shkruni në komente që ka mendoni ju për Linda Morinen. Zemër, a e din se cilin nga frutat nuk ka fora? Po nërmalo doj, po nërmalo doj. Banjona nuk ka, banjona nuk ka doj. E sa miren gje, majmuni ushqimin e vet. Okej, balo bo. Ja nisu me full për Linda Morinen. Kjo video u bo dhe e qëtash u konë shumë fani. E qëtash janisëm me full për Linda Morinen shumë. Kjo është një legjend e madhe e Kosovës. Qëtash ka mu bo video dhe ma fani me Linda Morina. Okej shuk, kure këm po qitë fotot Lindës Morines në Instagram që kesh qitë ajo vetë edhe shkruke të shka qëre pëtëni jo ato me lunet si kur Google bla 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 i kesh kru të shka atë, une ja hum nis të dik të kesh veç komenu qëfar budalica është kjo. Jo po ba e gore, ja hum nis të kojt shok se veç komenu. Pse se ke hek flamurin, pse se ke hek flamurin për mastije, pse o të nga bohur, kaj Shqipni në të bohur që e gru, pse i ko gjallë të 7000 follow e i ko në Instagram të nga bohur është o shuk, ku ku brept. Okej, shuk, këtu është shene Linda Morin të pi ujtë fëfaruna o shumë gru e furë të është, këtu është shene të hongër parti gjona, shumë të hongër parti gjona, kjo është shumë e shëndetshmë. Edhe këtu është shënë si lakureq Linda Morinen, që ju tutë. Edhe këtu është shënë ku menon Linda Morina që është princesha ma bukër në butë. Okej, shokë, mas por du mi ju thonë, nëse keni qef nëherë me tutë vetën, ose me tutë në i shokë, vetë që një një screenshot Linda Morines, prej... Linda Morinës, screenshot, ja bëni Linda Morinës, edhe veqja që një shukit, SMS ose në WhatsApp, edhe 100%, ta jap me siguri, 100%, e ki fjallin tem, që ka më tut, ka më dhi shukit vetë, shukit, s'ka me qilë më WhatsAppin, kur s'ka me qilë më. Okej, shuk, shkojmë qitashe dhe pak me dokumente prej Linda Morinës, amo mas pare për du me thotë shka, kjo është krejt hajgore, mëse merë një shumë me seriosisht, amo është krejt hajgore, edhe po du mi u thonë që po më jenë shumë gjina Linda Morina se umë duket ka dishka me kry probleme ose qësu se nashta gjatë luftës Kosova këndër Serbis, nashta i ka murë do psiko, pëtëni, u bo psikopa njerit. Për qëta është qështu, shok, shkojmë me video, vazhdojmë me video, okej, a bën me vazhdo mërë, a bën, vazhdo, që, po vazhdo, numëru uno, nuk shkurët oficial, dyten, e kalo, a ke lo, në herat fustana heq, treten, na flishe muziken, kap shko mëtën a i kun, mës harro që krejt këqyrën si budol, okej, që tu e paska mirë, mirë e paska, se edhe unë të këshurë si kështu të menu
Ajmë buda ollu në qëpe këqyri këto, a qka kam? Oke, shukë, nëse i bojnë amas qësaj videos, 2000 subscribe, ha? Kam ja bo follow Linda Murines, oke? Okay? Kam ja bo follow. Oke, shukë, krejt që kanë po deri qëtash videon, leta bojnë hashtag, gukun, komente, leta bojnë share, leta bojnë subscribe dhe like. Shumë ka vy për qëtë video, tungë mirë popshim, shihem vë video tjetër. Miru popshim. California dream.